Big Basta bie keq në prengun e Vesës me të cilin do të binte çdo mashkull. Vesa Luma njihet për postimet qesharake të saj në rrjetet sociale. Këngëtarja e njohur ka bërë një preng Big Bastës i cili ra me sukses brenda. Vesa ka bërë prengur që teston meshkuj nëse reagojnë kundrejt femrave me asetet të brëndshme në internet. Se si ka reaguar reperi, sigurisht juve do duhet shihni këtë foto që ne do të publikojmë së shpejti, sepse për të gjitha ata që mbase nuk i kam follow dhe nuk i ndjekin, Big Basta dhe Vesa Luma janë një ndër çiftet më komik dhe një ndër çiftet më të dashur, ndonëse për publikun shqiptar, ato mbase nuk njihen shumë gatërin për faktin e vetëm se Vesa dhe Big Basta e janë zhvendosur, pra janë larguar nga Shqipëria drejt Zelandës së Re.